Suria ed Duhan, Mekase. Me emrin e Allahut, të gjithë mëshirshmit, mëshirë plotit. Ha Mim, betohem në librin e qartë. Ne zbritëm atë në një natë të bekuar. Ne gjithmonë kemi paralajmëruar popujt. Atë natë vendoset në mënyrë të prerë çdo çështje e urtë. Me urdhër nga ana jonë, ne kemi dërguar gjithmonë profet. Kjo është mëshirë nga Zoti yt. Ai është gjithë dëgjuesi, i gjithë dituri. Ai është Zoti i qiejve, i tokës dhe i gjithçkaje që gjendet mes tyre, nëse jeni të bindur. Nuk ka Zot tjetër që meriton të adhurohet përveç ti. Ai jep jetën dhe sjell vdekjen. Ai është Zoti juaj dhe Zoti i jetërve tuaj të lashtë. Kurse ata dyshojnë, e luajnë me të vërtetën. Qëndro në pritje të ditës kur qielli të lëshoj një tym të qartë. A i do t'imbuloj njerëzit e ky do t'jetë një ndëshkim i dhemshëm. Zoti ynë, largoje dënimin prej nesh, ne tashmë jemi besimtar. E si mund të përfitojnë më ata nga këshillët, kur atyre u erdhi profeti me mesazh të qartë, ndërsa ata i kthyen shpinën atij duke thënë, ai është një mësuar i çmendur. Ne do t'ju alargojmë dënimin për pak kohë, por ju do t'i ktheheni përsëri të kotës. Ditën kur do të godas dënimi i madh, ne do të ndëshkojmë mohuesit. Për para tyre, ne sprovuam popullin e faraonit, dhe atyre u erdhi një i dërguar i zgjedhur. Musa i u tha, milini mua robët e Allahut, unë jam për ju një i dërguar besnik. Mos u tregoni arrogant ndaj Allahut, sepse unë po vite ju me shenjat qarta. Unë jam mbështetur Zotit tim dhe Zotit tuaj, që ju të mos më vrisni me gurë. Nëse nuk besoni, atëre largohuni prej meje. Ai, Musaj, ju lutë Zotit vetë. Këta janë vërtet një popull keqbarës. Zoti i tha, bashkë me adhuruesit e mi udhtoni gjatë natës. Ata do t'ju ndjekin nga pas. Lëre detin pas, ashtu si është i hapur, sepse ushtrije e tyre do të mbytet. Sa e sa kopshte e burime lën pas, faraoni e pasuesit e ti, sa arat mbjela e vendet të bukura, sa begati e stoli me të cilat arktoheshin, të gjitha ato, ne u alam trashgim një populli tjetër. Për ta nuk vajtuan as qielli e as toka, dhe as nuk patën kohë që t'i shpëtonit ndëshkimit. Ne i shpëtuam bijtë e Izraelit për dënim poshtrues prej faraonit, i cili që e mizor dhe i shfrenuar. Ne, me dije të plot, i zgjodhëm ata ndër popujt e tjerë, u dham shenja në të cilat kishte prova të qarta. Ata thonë, ajo që ekziston vërtet është veç se vdekje jonë e parë dhe ne nuk kemi për të ringjallur. Për ndryshe, e i sillni këtu etrit tanë nëse thoni të vërtetën. A janë këta më të mirë se populli i Tubejt, apo se pararendësit e më hershëm të tyre, të cilët ne i shkatëruam? Ata ishin keqbarës. Ne nuk i krijuam qiejt, tokën dhe çka ndërmjet tyre për kotësi. Ne i krijuam ato veç se me një qëllim të madh, por shumica e tyre nuk din. Dita e kiametit është premtimi i pakthyeshëm për të gjithë. Atë ditë, miku nuk mund ta mbroj dot mikun nga ndëshkimi dhe as nuk mund ta ndihmoj për të arritur shpërblimin.
përveç se atyre që Allahu i ka mëshiruar. Ai është nga dhënjimtari, mëshirë ploti. Është e vërtet se pema e zekumit do t'jetë ushqimi keqbarzve. Si tungj i shkrir, ajo u vlon në bark, ashtu si që vlon uji i nxeht. Rëmbejeni atë mos besimtarin dhe flakeni në mes të zjarrit, pastaj mbi kokën e ti derdhi ujin e val të ndëshkimit. Shijoje dënimin, i thuet mos besimtarit. Ti krenari e fisniku i pamposhtur. Ky është ai dënim për të cilin ishit në dyshim. Të devotshmit do të jenë në një vend të sigurt, në kopshte e burime që rrjedhin. Ata do të veshin në rroba mëndafshi të holl dhe të trash, e do të qëndrojnë ulur ball për ball njëri tjetrit. Ja, kështu do të jetë. Ne do t'i martojmë ata me hyri sëmëva. Atje do të kërkojnë që t'ju sjellin çdo lloj frute e do të ndihen të sigurt. Atje nuk do t'a provojnë më vdekjen, përveç vdekjes parë. Ai, Allahu, i ka ruajtur ata prej dënimit të xhehenemit. Kjo është dhurat nga Zoti yt. Ky është shpëtimi i madh. Ne u bëm të lehtë atë Kur'anin në gjuhën tënde, që të mund të përkujtojnë mësimet e Zotit. Prandaj ti prit, sepse edhe ata janë duke pritur.